Marrëdhëniet e Shqipërisë me Kinën gjatë epokës së luftës së ftohtë ishin të një rëndësie të veçantë për shtetin shqiptar dhe personalisht për pushtetin e Enver Hoxhës. Pas prishjes së marrëdhënieve me Bashkimin Sovjetik në dhjetor të vitit 1961, Enver Hoxha e lidhi Shqipërinë kokë këmb me Kinën dhe nga Kina vërshuan miliarda kredi, të cilat bën të mundur rimëkëmbjen e ekonomisë shqiptare, e cila pas prishjes së marrëdhënieve me Bashkimin Sovjetik psoi një goditje të jashtëzakonshme, gati në kolaps. Kina ishte në këto kushte një varg shpëtimi për Republikën Popullore të Shqipërisë dhe për pushtetin e Enver Hoxhës. Me Kinën, Shqipëria pati të vetmen marrëdhënie të hapur, të plotë, sipas Enver Hoxhës, të sinqertë, duke ia mbyllur derën çdo lloj bashkëpunimi tjetër me të gjitha vendet, qoftë nga bloku lindor, qoftë nga bloku perëndimor, duke u izoluar plotësisht. Por në kulmin e kësaj marrëdhënie gati utopike, mes të dy aleatëve që i ndanin mijëra kilometra distancë, tek diktatori shqiptar mori formë dhe kulmoi një paranoje pa imagjinueshme. Si shkak i kësaj paranoje, Hoxha projektoi një Shqipëri të mbushur me bunker, me mijëra tunele të mbushur me armatime dhe me një aksion të padëgjuar kurrë më parë për përgatitjen ushtarake të gjithë popullsisë, nga fëmijët e kopshteve deri tek të moshuarit që mezi mbanin armën. Nuk dihet saktësisht se sa ndikoi Kina komuniste në bunkerizimin e Shqipërisë, apo edhe se sa mund të ketë ndikuar me këshillat e saj që Shqipëria të bunkerizohej, por dokumentet flasin për një fenomen të jashtëzakonshëm, armatimi gjerë në dhëmb të shtetit të vogël Buzionit e Adriatikut, nga Kina komuniste përgjatë gjithë viteve të misisë së tyre. Doktor Gjon Borici, historian e Departamentit të Historisë Bashkohore në Akademinë e Studimeve Albanologjike në Tiranë, i specializuar sidomos për temën e marrëdhënieve shqiptaro-kineze, do të na bëjë sot një skaner sa i takon paranojës dhe manisë diktatorit Hoxha për ta armatosur Shqipërinë gjerë në dhëmb, falë marrëveshjeve që arriti me aleatin e tij të fundit politik, Kinën komuniste. Nga dokumentet që kam hulumtuar, dhe kam hulumtuar jo pak për marrëdhënien shqiptaro-kineze gjatë epokës së luftës së ftohtë, Kina kanë ardhur armatime, kanë ardhur armatime të shumta, por unë nuk kam gjetur asnjë rresht që Kina të ketë ndikuar në bunkerizimin e Shqipërisë, ose më mirë të them, t'ia mbushte mendën Macedonit, quhen laj, t'ia mbushtin mendën Enver Hoxhës dhe enturazhit të tij politik që Shqipëria duhet të bunkerizohet. Këtë nuk e kam gjetur. Ama, që kanë ardhur nga Kina, sidomos në vitin 1961, armë të teknologjisë fundit, gjithmonë flasim për kohën, dhe mbi të gjitha, në vitin 1968, në nëntor 68-ës, kur Shqipëria kishte 2 muaj që ishte shkëputur zyrtarisht në shtator nga Traktati i Varshavës, nga Kina kanë ardhur sasi të jashtëzakonshme armatimi. Atëherë me Kinën në vitin 1968 u dërguan 2 emisarë shumë të lartë shqiptar, që ishin zëvendës kryeministri i parë i atëhershëm Adil Çarçani dhe ministri i mbrojtjes popullore Beqir Balluku. Të dy këto nënshkruan respektivisht marrëveshje specifike që në Shqipërisë t'i vinin ndihma të konsiderueshme ushqimore, tregtare dhe ushtarake. Madje mund t'ju them që bizetime sekrete ndërmjet Chuen Lajt dhe Beqir Ballukut kanë zgjatur gati 48 orë, ku Chuen Laj përpiqet me çdo kusht që t'i mbushte mendjen Beqir Ballukut që nuk ka nevojë Shqipëria që të marrë kaq shumë armatime nga Kina, duke folur jo vetëm për shpenzimet e stërmëdha që do të kushtonin, imagjinoni edhe transportin, sepse kishte edhe një problem tjetër. Mirë që do vinin gjithë armatime, po atëherë Republika Popullore e Kinës ishte në armiqësi të hapur me Shtetet e Bashkuara të Amerikës që kontrollonin ngushticën e Tajvanit me flotën e tyre të shtatë, e cila garantonte pavarësinë e Tajvanit nga Kina komuniste. Dhe duke qenë se kontrollonin ngushticën e Tajvanit, si mund të kalonin pastaj gjithë to anije nga Kina nëpër, do kalonin nëpër oqeane, oqeani Indian deri në ngushticën e kanalit të Suezit për të kaluar mes dhe për të furnizuar Shqipërinë. Pas diskutimeve për 2 ditë rresht, marrëveshja ishte arritur dhe pas kësaj ishte vendosur të sillej në Shqipëri një arsenal i paimagjinueshëm armatimi nga Kina komuniste. Nëse më lejoni, do të desha të ju citoja disa fakte shumë të rëndësishme për sa i përket këtij armatimi gjigant që erdhi nga Kina
drejt Shqipërisë në vitin 1968 sipas marrëveshjes së firmosur ndërmjet Adel Çarçanit dhe Lisenienit, por megjithatë sipas marrëveshjes sipas asaj që gentleman agreement marrëveshjes së zotrinjshme mes Beqir Ballukut dhe Çuen Lajt. Në 7 tetor të 68-s, Shqipërisë pas diskutime të gjata, Çuen Lajt pranoi të dërgoshin 200.000 ton armë të rënda, 800 tanke, avion, raketa, 50 milion predha, si dhe 110.000 armë të leta, si dhe armë antikomsorie dhe mitraloz kundër ajror. Jo, ishte një, dhe gjitha kjo në bazë të një kredije, që nuk do përfshin dhe vetëm anë në shtarak për dhanë ekonomike, prej 1 miliard e 56 milion yuan kinez. Që ishte barabart, afërsisht, me 700-800 milion dolar amerikan. Por a i erdhën vërtet të gjitho armatime dhe ndima Shqipëris nga aleati i saj largët Kina dhe si i kishte bindur Enver Hoxha përmes emisarve të ti, Mao Zedunin dhe Çuen Lajt. Këto armë Shqipëris i erdhën, Shqipëri u armatos deri në gryk, kur i thonë, ishte një nga vëndet për numë popullësie më të armatosur në Evropë, se në Balkanas diskutohet, dhe Enver Hoxha u kujdes shumë që gjatë bizedimeve të Beqir Ballukut me Çuen Lajt, Beqir Ballukut duhet ja paraqiste Çuen Lajt kryeministrit të Kinës situatën në Shqipëri si katastrofike, sikur jemi në gjendje të menjëhershme lufte me Italinë, me Jugosllavinë dhe me Greqinë. Çka nuk ishte as pak e vërtetë. Shqipëria sapo dal nga Traktati i Varshavës dhe e vet izoluar, nuk pati kërcënim real për luftë, as nga fqinjet e saj, me të cilët kufizohej, dhe as nga fuqit më të madhe të kohës si NATO apo Traktati i Varshavës. Drejtuesit e lartë politik të Kinës komuniste e dinin mirë se në çpozita ishte Shqipëria sa i takon pavarësisë territoriale. Sidoqoftë, ata u treguan shëmbujar me mikun e tyre të vogël në mesdhe, duke i dhënë aq armatime sa ç'kërkoi. Por pas kësaj bujarie, siç duket, fshihej diçka tjetër. Kishte një avantazh Shqipëria në këtë moment. Në dalim nga Kina. Shqipëria ishte antare e Kombeve të Bashkuara dhe Kina nuk ishte antare e Kombeve të Bashkuara. Dhe Shqipëria kishte marrë flamurin e zëdhënëses së Kinës në organizatën e Kombeve të Bashkuara dhe nuk ishin të pakta rastet që anijet kineze, duke qenë se nuk ishte një shtet i njohur ndërkombëtarisht, lundronin me flamurin shqiptar detrave të botës për të bërë tregti. Dhe ky rast u shfrytëzua jashtëzakonisht shumë nga udhëheqësia shqiptare. Kur kjo kredi gjigante e akorduar në vitin 1968 mund të shërbënte fare mirë për të ngritur akoma më shumë nivelin ekonomik që edhe ato vite ishte linte shumë për të dëshiruar. Më shumë se gjysma e kësaj kredie u përdor pikrisht për këto lloj armësh që sapo përmenda. Është e vështirë të shpjegohet kjo mani për këtë mobilizim të jashtëzakonshëm në kushtet e një realiteti të tillë ku edhe burimet diplomatike të kohës nuk vërtetojnë asnjë rrezik real sulmi në kohën kur diktatori ngulte këmbë të forcoje kaq shumë ushtarakisht. Unë mendoj që ishte thjesht mania e tij e pasigurisë. Sepse do të përpiqim të hymë dhe në psikikën e një diktatori. Nuk ka rëndësi fare në çfarë shteti je. Aq më tepër imagjinoni ku ishte Shqipëria, në një pozitë të jashtëzakonshme gjeostrategjike në kërthisë të Evropës. Dhe jashtë dy bloqeve, edhe NATO-s, edhe Traktatit të Varshavës. Pra ishte një vend prej 2.100.000 banorë, nëse ishte dhe atëherë aq, në 1968, e vetë izoluar, e shkëputur totalisht nga pjesa tjetër e botës, dhe vetë marrëdhënie që kishte ishte me Kinën disa mijëra kilometra larg. Sepse ka dhe një veçori gjatë bisedimit që kam hulumtuar të Çuen Lajt me Beqir Ballukun. U thotë, dakord, mund t'ju sulmoj NATO-ja e këtë e këtë. Po si mund të bëjmë ne rakordimin e dy ushtrive tona, kur Kina dhe Shqipëria janë me zemër bashkë me njëra tjetërën, por janë mijëra kilometra larkë, si mund të rakordohet ushtria kineze me ushtrin shqiptare për t'i bërë ballë agresionit, nëse mund, të NATO-s apo traktatit Varshavës. Dhe aq e madhe ishte kjo frikë e Enver Hoxhës sa që në gusht pastaj, në Mosgaboj të vitit 1968, kemi një letër që vetë kryetari i Presidiumit Kuvendit Popullor Haxhi Leshi, sigurisht me urdhën e Enver Hoxhës, i dërgon Gamal Abdel Nasserit e Egjiptit, sepse kishin dyshime sikur bazat e Egjiptit
do të shërbeni si piknisje e sulmit sovjetik kundër Shqipërisë. Po. Sigurisht nga përgjigje nga Egjipti erdhi e prerë, nuk ka absolutisht asnjë rrezik të tillë. Është një diçka që nuk ekziston. Megjithatë, kjo letër ekziston. Beqir Balluku ishte një nga njerëzit më të besuar të Enver Hoxhës, e cili kishte dërguar disa herë në Kinë për të kërkuar armatime e tjerë dhe përsëri duke mos u mjaftuar, megjithë ndikim të madh që pati armatimi kinez në Shqipëri në vitin 1968, në vitin 1972, në nëntor të 72-shit, Beqir Balluku po prapë me urdhër të Enver Hoxhës, të i shoqëruar nga Kiç Angjela, ministri i tregtisë atë kohë, shkojnë përsëri në Kinë për të kërkuar përsëri armatime dhe aty pastaj po të lexonin ato dokumente që unë i kam shkruar dhe në librin tim. Beqir Balluku e paraqet ushtrinë shqiptare në gjendjen më mjerane të mundshme, ku kërkon me domosdo që Kina të vazhdonte të furnizonte me armë Shqipërinë, sepse një nga pikat më të dobta që kishte Shqipëria ishte bregdeti 410 kilometrësh totalisht i desantueshëm dhe mbrojtja ajrore pothuajse inekzistente. Por kësaj radhe kinezët nuk ja plotësuan dëshirën Enver Hoxhës nëpërmjet Beqir Balllukut. Than tani ju keni lidhur marrëdhënie diplomatike me Greqinë, se është e vërtetë në vitin 1971 u rivendosën marrëdhënie diplomatike mes Shqipërisë dhe Greqisë. Me Jugosllavin i keni ulur tonet dhe Italia nuk përbën më kërcënim, kështu që nuk kanë çu duhet një armatim i tillë. Ishin pak a shumë pa me një stil më të prerë kësaj radhe, të njëjta fjalë që çuan lajë për piqet i thoshte, t'ia shpjegonte Beqir Balluku që po t'ju sjellim ne gjithë këtë lloj armatimi që ju po kërkoni, siç edhe ndodhi. Juve do të keni një front lufte prej 1000 kilometrash, kur vetëm bregdeti shqiptar është 410 kilometra dhe nga Saranda deri në Tropoj janë 300 kilometra, 300 e pak. Sa mund të jenë? Për një armatim të tillë duhen 1000 kilometra, i thoshte, me saktësi. Front lufte aktiv. Paralelisht me aksionin për të rritur depozitat me armatime të shumë llojta, kreu komunist Enver Hoxha kishte nisur dhe projektin e fortifikimit, siç quhet sot bunkerizimi i vendit, i cili kulmoi në pjesën e dytë të viteve 70. Procesi bunkerizimit, thash, fillon, unë e quaj edhe një pjesë të fillim të një manie, një frikë të Enver Hoxhës. Pse? Në vitin 1971, nëpërmjet rezolutës shqiptare, por nuk kurse vendose rezoluta shqiptare pranimin e Kinës me drejtat plota në organizatën e Kombeve të Bashkuara dhe përjashtimin e Tajvanit prandaj, Enver Hoxha ndjesë do ngeli vetëm fare. Sepse nuk do kishte më nëpër botë marksist, leninist, fanatik, që të shërbenin si çadër, si ombrell, ku ai të fuste kokën pasi të prishej me Kinën. Dhe ky është momenti që ai nuk e denoncoi me njëherë Kinën siç kishte bërë në 48-ën me Jugosllavinë, siç bërin në 60-ën me Bashkimin Sovjetik, të s'kishte kush ta ruante më pushtetin e tij, s'kishte më ku të lidhej. Ishte në Ballkan, 75 kilometra larg Italisë, në kufi me Greqinë, kufi me Jugosllavinë, rrethuar totalisht nga shtete që nuk është të donin të sulmonin Shqipërinë, por nuk sigurisht që nuk ishin miqësore ndaj pushtetit dhe regjimit të tij diktatorial. Kështu që ai ndjeu këtë rrezik. Dhe këtu ai fillon atë procesin e bunkerizimit masiv të vendit dhe me një kredi tjetër shumë e lartë që erdhi nga Kina, e cila do të thonë që ja bëri si dhuratë Enver Hoxhës për dilin, dhe kjo kredi është firmosur me 16 tetor 1970 si dhuratë për ditëlindjen e Enver Hoxhës, që është një kredi gati 2 miliard jenë gjithmonë. Dhe shumica e kësaj kredie u përdor pikërisht për bunker, për tunelin toksore, për shpime malesh, shumë pak ju i kaloi ekonomisë. Po shumica e kësaj kredie shkoi pikërisht për të bunkerizuar vendin. Fillimi i viteve 70 shënon në historinë e periudhës komuniste një varg ngjarjesh politike që u zhvilluan si shkak i paranojës së diktatorit për kontroll absolut. Goditjet kryesore politike të kësaj kohe ndodhen në kulturë, ekonomi e ushtri. Në këtë val goditse, kulmi u arrit në ushtri në vitin 1974, me arrestimin dhe pastaj një vit më vonë, me ekzekutimin e fshehtë të Beqir Balukut dhe dy bashkëpunëtorëve të tij. Eshtrat e tyre janë gjetur në vitin 2000 në Vlorë, në një varr sekret. Por edhe pas eliminimit të këtij grupi armiqësor,
diktatori Hoxha sërish ndjehej i pasigurt. Përsëri Enver Hoxha ndjehej i pasigurt. Donte përsëri një kredi tjetër nga Kina dhe bëri çmocit të dërgonte përsëri Adil Çarçanin me një mision shumë të qartë, ku para se të nisej e porosit specifikisht, thot duke i shpjeguar dhe gjendjen tepër të vështirë ekonomike në cilën po ndodhi vendi, sepse Kina kishte reduktuar gati në minimum të gjitha ndihmat dhe kredit ndaj Republikës Popullore të Shqipërisë, dhe e porosit dhe vjen pak të përqesh kur i thot sikur dhe 5 grosh na japin, ti merri me vrap. Ne përsëri të flasim për mjetësinë e përbashkët, ti pranoj më një herë. Deri këtu shkon te puna. Dhe Adil Çarçani ka shkuar përsëri në qershor të vitit 1975, me 14 qershor ka shkuar përsëri në Pekin dhe ka qëndruar atje gati 3 javë. Në bizedime të stërzgjatura me Li Senienin, që ishte ministër ekonomie dhe një nga figurat më qendrore të Republikës Popullore të Kinës. Quenda e priti shumë pak sepse ishte edhe i sëmurë dhe për 6 muaj, mas 6 muajsh ai do ndroi jetë. Dhe Li Senieni i qëndron shumë ftohtë dhe mjaft prerë. Ndihma që ju keni marrë nga Republika Popullore e Kinës ose disa herë më madhe se ndihma që ne kemi dhënë për Vietnamin, duke qenë se ishte në luftë kundër superfuqisë kryesore të botës. Çfarë keni bërë me gjithë këto gjëra? Përsëri Adil Çarçani thotë, ne jemi në rrethim, e kanë fajin armiqt, grupi puçist i Beqir Ballukut, që si ishte fare vërtet, ka sabotuar ekonominë, ka sabotuar ushtrinë. Likuidimi i tij ishte një fitore e madhe për marksizëm-leninizmin, për Partinë e Punës dhe për qëndrueshmërinë e sistemit politik në Shqipëri. Kur Beqir Ballukut kishte qenë emisar i dërguari i posaçëm 3 herë në Republikën Popullore të Kinës, pikërisht për të negociuar dhe për të marrë ai sa mundi të merrte ndihmat e kredi ushtarake për mbrojtjen e Shqipërisë. Dhe Li Senieni nuk ja plotson siç e kërkoi Adil Çarçani kredin, Shqipëria atëherë kishte kërkuar rreth 1 miliard e 200 milion jen kredi, Kina jep vetëm 500 milion. Dhe aty pastaj është shumë interesante raporti që Adil Çarçani, sikur që e firmonse me sapo mbyll syt atë, se kishte edhe urdhën Enver Hoxhës, i bën Enver Hoxhës një raport shumë specifik, dhe aty për herë të parë fillon e del hapur teza mbështeten forcat tona. Reduktimi masiv i gjithçkaj të prodhimit, kursimi masiv, madje shkojnë deri te reduktimi banesave, i ndërtimeve. Po normale, sepse të gjitha ato shumicën e ndërtimeve kishin çuar për bunker. Janë ndërtuar gati 700.000 bunker. Me çfarë u bën atë? Dhe këtu fillon procesi i izolimit tonë. Megjithatë, përsëri Enver Hoxha çuditërisht nuk dorëzohet. Dëshironte se s'bën që Kina të dërgonte përsëri armatime. Vishta e vitit 1975 shënon planet e fundit konkrete të Enver Hoxhës për të siguruar në Kinë sërish ndihmë ushtarake, duke e paraqitur gjendjen e Shqipërisë si kritike para rreziqeve që i kanoseshin. Me 12 nëntor 1975, bashkë me Me Çeun, të dy firmosin një letër rreth 10 faqe më duket, kur i kërkojnë me ngulm Mao Zedongut, që ishte ende gjallë, edhe Chuen Lai ishte gjallë, edhe pse ishte shumë i smur, se vdes në janar, 9 janar të 8 janar të 76, se kërkon një letër që kemi të dhëna të holësishme që në Napoli të Italisë, komanda NATO-s po harton një projekt specifik për të sulmuar ushtarakisht Shqipërinë. Shka nuk ishte as pak e vërtet. Atëherë kishte ndodhur dhe procesi i Helsingit. Ishte firmosur karta drejtave të njeriut, ishin firmosur tre pasportat, një gush 1975. Bloqet për ndimor dhe lindor kishin rënë qetësi njëri me tjetrin. Kishte filluar ajo që quhet NGO diplomacy, diplomacia e organizatave jo qeveritare. Kishte filluar përplasja e vlerave, kush ka vlerat më të mëdha, siç thoshte ish kancelari gjerman Willy Brandt. Fitoria e perëndimit ndaj lindjes nuk do të vijë nga përplasja ushtarake, por do vijë nga ballafaqimi i vlerave. Kush do të tregoj vlerat më të qëndrueshme dhe më të konsoliduara? Ajo doktrinë do të fitoj. Çfarë ndodh? Enver Hoxha kërkon luftë, përgatitet për luftë. Sigurisht që nuk do sulmonte askënd. Por mania e tij për të
për të qenur, për të qenë i mbrojtur, për të qenë gjithmonë i rrethuar, i armatosur, mania ti e të qenurit gjithmonë në rrethim, sikur të gjithë e kishin me Shqipërinë, kur në fakt me Shqipërinë nuk e kishte askush. E vetëm herë kur u dëgjua fort zëri Shqipërisë dhe kur merrej me çështjen e Kinës në organizatën e Kombeve të Bashkuara dhe rezoluta shqiptare 25 tetorit 1971 për pranimin e Kinës në KGB. Kaq. Edhe largimi po duhet pranuar, edhe largimi nga Traktati i Varshavës. Aq zë kishte Shqipëria në botë. Por me gjithë këtë, Enver Hoxha dhe Mehmet Sheu i shkruajnë Mao Tse-dunit duke i thënë se jemi gati për të sulmuar dhe kërkojmë sasi të mëdha armatimi. Referuar sasi së madhe të armatimeve që kërkonte dyshja Hoxha Sheu nga aleati i tyre i vetëm në këtë kohë, çdo kush do të mendonte se Shqipëria të nesërmen do të hynte në luftë. Ja çfarë kërkonin konkretisht nga Kina. Këtë dokument të vitit 75 i cili u dërgua me dy emisar shumë se ke njëri për tyri ishte zëvëndës ministri punëve të jashtme Reis Malile, e dërgoj këtë letër sekrete në nëntor. Dhe shikoni çfarë kërkon Shqipëria. Kërkon armë të lehta, kombësorie, mitraloza, mortaja, 250.000 copë. Mortaja, 1.500, topa kundër tank, 1.500, topa fushor, 600, artilleri reaktive, 100, mitraloza një kundër ajror dhe 2 dhe 4 grykësh 1500, topa kundër ajror 37 dhe 100 mm 600 cop, raketa kundër tanke 1500, raketa tok det grupe 4, raketa kundër ajroret mes me 4, raketa kundër ajroret lehta 1000 cop, tanke prap 800 cop, transportues blinduar 300 cop, avion reaktiv luftrak dhe mësimor 65, helikopter 98. Dhe vazhdon lista përsëris shumë e gjatë, silur 24, anije mbiujse, municion për armë të lehtë kombësorie 1.450.000 copë, preda mitraloze 150 milion, preda granateze 3 milion, mortaja etj. Po të shikoni këtë, është thoni, nesër ne hym luftë. Çfarë ndodhi pas këtij momenti dhe çfarë përgjigje morën Enver Hoxha dhe Mehmet Sheu nga Kina? Nuk erdhi asnjë përgjigje nga Kina, në shumë të drejtë, normale. Po sigurisht që ky armatim nuk erdhi kurrë në Shqipëri. Ishte komplet e pa logjikshme, një kërkesë jashtë çdo lloj logjike, jashtë çdo lloj realiteti. Dhe kjo është letra fundit që Enver Hoxha dhe Mehmet Sheu i dërgojnë si komunikim dyshes Mao dhe Chuen Lai. Së të ketë në komunikim e styre. Sepse edhe mitin 76 dhe Chuen Lai si që thash vdes, edhe në shtator, në shtator 76 edhe Mao Tse-duni vdes. Dhe pastaj më ardhën pushtet Deng Xiaopingit në tërë tjerë në Kinë fillon me njerë procesi i ftojës totale mes Shqipërisë dherë në notën e famshme të 7 korrikut të vitin 78, ku Kina ndërpret në mënyrë të menjëhershme të gjithë ndihmat dhe kredit për Shqipërinë dhe kthen menjëherë në Kinë të gjithë specialistët kinezë që ndihmonin për ndërtimin e atyre veprave që ishin ndërtuar apo që ishin në proces ndërtimi nga ndihmat kineze, nga kreditë e Kinës. Ktu fillon procesi total i vetizolimit pastaj. Dhe është një shprehje shumë e bukur kur vazhdonte Shqipëria me atë propagandën e vet për të treguar që jemi akoma të fortë. Mehmet Sheu në një miting popullor diku në jug të Shqipërisë, mos gabojnë gjirokastër, thotë Shqipëria është një kockë e mprehtë si thik, dhe përgjigja e Deng Xiaopingit në rrethe shumë ngushta sipas ambasadorit atëhershëm shqiptar në Pekin Behar Shtylla ishte: "E megjithatë këtë kockë do ta brejnë mizat." Në pasaj është e qartë historia e Shqipërisë atyre 12 viteve dhe në rënë e komunizmit, se qëfar rënje është totale patin në kuptim në plot fjales në ekonomi, në kulturë, e gjithë shka tjetër. Edhe në ushtri që konsideroj e paprekshme, pathyshme. Ishte jashtë, në mëndon, të kërkoj e armatimet të tila, si që erdhen, nga Kina, në mëndon, nga vitet 60, nga 61, 68-ën, disa në vitet 70, po jo shumë, së në mos këtë 10 vjeçar në vitet 60 tjerë është bërë nami, nëse më një më të qurë kështu. Thua Shqipëria jeton në luft, edhe në Vietnam, që ishte
në luftë me superfuqinë kryesore të botës, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për 10 vjetësh nga 65-a deri në 75-ën, Kina nuk ka dërguar kaq shumë sa që dërgojnë Shqipëri. Është e vështirë të japësh një përgjigje konkrete se çfarë planifikonte realisht diktatori me këto lëvizje dhe sa e mundur ishte që të mbrojë Shqipëria e vogël kaq e ekspozuar dhe pa asnjë aleat të afërt me këtë arsenal armësh të pazakont që kishte siguruar nga Kina, si dhe me shpenzimet e pazakonta për projektin e bunkerizimit të vendit. Por faktet treguan se i gjithë ky operacioni pa precedent shkoi në favor të një personi të vetëm për të qetësuar paranojën e diktaturit.